Saba, pa gazetarja.
prej më të lartë të bërë me vendim këshillit për agro ushqimor dhe për baktin e gjallë. Nuk është bërë për prej mëllim distrujarë. Ta shiti baktin e gjallë, qoja tje. Ata agro ushqimor e qoja tje se më ato lege ke marrë ti për të bërë atë trejkë. Jo për që të qurë mua tje. Sepse unë e këtë punë majë familje dhe këtë është trejkë industrialë. Nuk është trejkë i përshtatëshën. Paraj të shmanë, paraj të shmanë parasyshës. Tu. Paraj të këtëtimin e ju e ashtoni një. Ku? Jo. Nuk ka shantë të shmanë në shmanë. Nuk të pare, asë qikë. Asë njëri, shmanë të shmanë. Dhe nuk i këtëve përgjigje ka të qarë. Ose në shkojnjë jetë, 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 ose në shkojnjë j